Një grup kriminal që kultivonte kanabis me anë të llambave është goditur nga policia, e cila ka sekuestruar lëndë narkotike me vlerë 100.000 euro dhe vuri në pranga 3 persona. Ata e bënin gati lëndën narkotike në shtëpinë e një 44 vjeçari në Mallkuç të Fushë-Krujës, e paketonin dhe e shisnin. Nga operacioni i koduar shtëpia Jeshile u arrestuan Ervin Prifti, Ervin Preni, Artan Muça dhe Gentian Muça. Nga kontrolli ushtruar në banesën e Artan Muças në Mallkuç, policia gjeti dhe sekuestroi 61 kg lëndë narkotike kanabis e paketuar gati për shitje me vlerë 100.000 euro. Gjithashtu nga kontrolli u gjetën dhe u sekuestruan pajisje të ndryshme, të cilat shërbenin për kultivimin e kanabisit në mjedise të mbyllura si llamba, aspirator, filtra ajrimi, një shotgun, municione luftarake dhe shumë aparash, si dhe automjete aparat celular.